Ne Piranjat Show kemi një zakon shumë të keq. I kritikojmë shumë Shqipërinë. Po ne nuk kritikojmë Shqipërinë, por vetëm fenomenet. Ama të jetosh në Shqipëri ka dhe një avantaj shumë të madhë, që nuk gjen asë një vënd tjetër. Bananet vinë të shoqëruara, me një pluhur magjik. Dhurat nga Amerika Latina. Unë them që këtë bëhet moto e turizmit vitin që vjen. Vizito Shqipërinë, se ka dhe fjallin viz brënda. Aty, ku banani shqitet me gram. Piranjat tona dolën për të pyetur publikun. E ndjekim. Sekuestrohen në portin e Durrësit 300 kg të narkotike e lloj kokainë. Kush e hapi kontenerin me banane, ku mungonin 49 arka, që dyshohet se kishin kokainë. Da kanë humur 49 arka me banane. 49 kanë humur. 50 e ka Saliu me Ilirmetën. I ke çoje. Po 49 kush i ka? I ka marr populli. Sa se akoma bëjnë farda. Kanë humë 29 arka me banane, ja si këto i kam. No! Jo, ne jemi kërkim majmunit, vla, jo peshku, se peshku ne ka kap spagu. Kush i mua ato 29 arka dhe banane? Po ti gjo, po si ka banane? Ja, nuk ja, ja, cuni, ja, cuni. Falemderit, po ja me qmime të larta se përbalojnë to. Prandaj për këte po thejme dhe unë. Prandaj e ndjekin me unë. Po të zbova i kjo, marrë vesh në këto gjera. What is this? Is this sugar? No, no. This is kokaina. Kokain? Yeah. Ah, perfecto. And why you are putting this on the banana? Increasing the taste of the banana. Çemë shoa, mamë. It's okay? Pse është kanë lakmuar bananë, kanë kërkuar. Tam në dietë. E shef këtë? Hey, that's pretty good. No, no, it's cocaine. Really? Yes. No, thank you. Sheqer. Sheqer? Po ka edhe diçka tjetër, no. Po ishte drogë, si e provove direkt ashtu? Po. Ishte kokainë. Po le, kishte mu u 77. E mosha. Si ke pishmon gjë tjetër jetë? Si ke pishmon. I pys njërës e se hajnë. Ju e hani? Jo, se ha. Ti e ha. Unë e haj. Bok mirë. Banane i morim kalamajve na një këshu, pos duhet me shkelë se rëshket pëse. Se i dhe mos e shkelë se se rëshket. Po kur e ke me miell nuk të rëshket. Ja. E hani bananin? Jo, nuk e do. Se hani? Se e për i shëshirit? Pa. No, God, please, no! Se hap në vla, jo. Jo, falim derit. Se se hani bananin ju? Ik, marë. Se janë ka i të vështirë me shëtë përgjigjen për bananet? Jenë, se u përqen femnavet. Goca, e hani bananin? Përqin femër dhe spërgjigjen me shkujt. Bananën e ke provu? Bananën pa tjetër. Miellin jo? Jo, jo. Se je larg me këto, me je anti-gluten. E kom paspi. Se ham brumrat, miellin këto. E kom paspi ku ishe i vogël duhonin, bëj laq. Aja duhet thithur tani. No, thanks. Do shëllë. Aha. Ik po vlam dhe la. Se sperra maturën bëj. Se përdor se konsumon fare? Po pa, e shoh si se ti e fare ata. S'pëlqen se konsumoni fare? Jo, konsumoj, jo kështu. Jo si kjo. Po si me çaj e shoqëroni bananën zakonisht? Me buk me dia. Ka pas drogë mëna, kontenier. Kishë sikë mielli. Është droga, nuk ka miell. Rrazja më një edhe djatit. Ti çkurdit, edhe ti je ardhi të hi për këtë dëshëria. Ja më. Kam besim si me këte aplikacion e ri që kanë kryu këto administris bujësis, do t'a gjenjë një vend se ku mund mbjedhët banane. Do t'a bëjnë ata, ka banane, mjekësie, ka banane. Kjo do t'jetë mjekësie, kjo që është me mjedhë. Do t'jetë rekomenduar këtë të tërë. Po, ashtu do t'arama. Pa tjetër, me studimin e dur, po, mund t'i gjesh tokat, po edhe sera, e këshu, po, edhe mund t'i bilë që atë duash. Bananas, banane. E po, është më i shtretë është ashtë. Normale, po, normale. Qo se ministre aty ke toka dhe të thot ti do të mbjesh banane. Do mbjesh banane? Do mbjemi banane. Do të mbjesh. Shprehu gjithmonë që Shqipëria është një republik bananesh. Po republik bananesh pa banane... Ta she, ndryshove qik. Ishin tjera për... Sistemi, ndryshu sistemi. Nuk është tofet të. Tofet për ngrofet? Ha? Tu është qik në rofet. Nuk është tofet. Do tofet bananja? Banane do freski në vetë, atje largë në vetë.
e. Kushton gjithmonë që Shqipëria është një republik bananesh. Jo, mos është vërtet, e gabim. E kanë thonë tjerë, s'po e them. Po mirë do thonë tjerë, s'po themi ne. Pse është gabim? Rregull, pse është? Po rregull jetojmë jetë normale. Pse është kaq e lakmuar banani sot? Ne po gjithmonë kështu ka qenë, në kohën e monizmit 35 lekë kilo ka qenë. Mielli është shumë i shtrenjtë me gjë. Mielli s'blihet. Cilësia dorës parë është me çmim tregu, banane me miell bardh. Super cilësie, dorës parë është. Jo, nuk. Pash, më mitë mbjellin masash, pëse të mbjellin banane. Jo, e hani bananën? Jo, unë i marë për fëmitë. Unë e konsumoj shumë, jo. Sidomos atë që është me mjellë, ja, si kjo. Që është me mjellë? Ma, mos, se shok do të atë. Unë kam alergji kërë shok. Se? Kam alergji dhe frik, biles, të betonë. Prej kuj, prej bananës? Jo, prej asaj që është aty, asaj të balës. Kjo është e mirë. Mo, po ti këtë mikrofon, jasë nësi për këtë të gjëra. Kjo të knaqë. Kënga ime ishte më e mirë. O, sa mbas që ti probleme me bajame. Oi, compadre. Oja. Kemi mbërritur në fund Piranjave edhe për sot. Jo, pri, një sekond. Se kemi votimin, kush është muaremi golemi. Aman, mos po lashtu, se më zur. Po janë fituesi në votimeve. Po pra kush muaremi i golemit, the real. Po se janë dy muarem që pretendojnë që janë muaremi frutave në plazhin e golemit. Dhe muaremi frutave në plazhin e golemit. Kush është muaremi frutave në plazhin e golemit? Dhe njëri prej tyre që ne e njohim me emrin e koduar muaremi Lënekit. Lekuriq. Ndërsa tjetri tifozi gjerman. Piranjat i hapën votimet në rrjetet sociale dhe sovrani foli. Dolën 50-50. Sovrani foli 50-50, kështu që si pas tradisë shqiptare, të dy fitojnë. Jo, si pas tradisë shqiptare, asnjë nuk fiton.